فلما لماذا لا أدريمت إذا قيمتم الله جل شأنه صلوات وسلام على أدوى محمد عليه الصلاة والسلام واجد نمشي لأزول جل وعلا تربيتا من فامين نتين من شوق تيسي جل بسنين إذا من يدى فاشا فاسوني تاري دي من جديمت يلي تلون دور كرلا شزول جل وعلا نام دروي ذا ندروي إذا كان يدين يزيني në pajisin me këtë islam dhe me iman, në bërë pjesor të këti umetit e fundit, më të mirit prej umeteve që kanë shkelur në këtë rrudhull të kësor, dhe për këtë begati, letus e runga, je umet i din anim një ahim, keni për të pyetur për Allahu Azza wa Jall, a keni rujt këtë begati, a e keni dit lërën, dhe a keni punu për me rujt atër. Kemi razdekje dhe mundi që në gjumat apo më ramar meje që kemë pasë pasun gjemat në të galuar kam folur për qëshën e namazit apo namazin e përgjësi mirë pësot do të munduemi të përgjimi një pytjes pse që atë shumë me folur për namazin pse që atë shumë më mund të rësu për namazin. Allah Azza wa Jalla ka zbrit këtë fejr dhe e ka përsos atër. Nuk është në këtë fejr që është dush me konti musliman. Nëse pranon të jeshtë në umbrellën e kësaj fejr, duhet të jetosh që është ka porosit, a i cilë e ka zbrit këtë fejr, Allah Subhanahu wa Ta'ala. A i ka vendos të ligje. Dhe se cilës pun, ja ka dhonë vendin që e meriton, edhe vendin ku e ka. A dhe shumë në këna Zotin. A të shonë me dojnë faqepar dhe kjo botë? A të shonë që me dojnë faqepar njësë për Allah të asë në gjelë? Duhër që të falësh në mosin. Duhër që mos tjetë kjo në mosot që për falëmi në kësë një mërhume, i pari edhe i fundi ku t'ile këtë një. Mos u bashkëpari me njerëzë që dojnë, me një vazan, bo të kemi, me një gjuma, bosh, me një bërë, gjemë një punë në këtë dunja që duhet të punu në njërë njërë edhe të dohë rohën e plokë, s'ka është të. Adhe qysh për parëmendon jetën me që një lumë për? Qysh për parëmendon jetën me dhërë për Allah me qëtë Zotin duke qëtë i knashtu me ty për namaz? Ka e kemë si qëtu? Ka e për shumë të qëtu? Allah u special një lungin që hënem e ka qujtë uaj që është lunginja për ata që e s'kanë kujtës në një mazit. Falen, por e falen namazin shkelesh për dhe një në kone ti. Lëvaru, ja, vajnë Allah. Për këta që falen, dhe falen shkelesh ko, edhe elojnë ka një namazin dhe falen ka sa, për këta ka lukin që nëmë special, e për ti që s'falen është që hame të dyje. Ku me që dyje? A dhe mos e bashkëm vetëm. Mos e bashkëm me fjallë të askujt, me u bashkëm me një bajram. Me u bashkëm me një qëpam, nga se imani nuk mbohat i gjallë në këtë formë. Nëse dhe i sot si ke falë për shkura mas, edhe i përkuptu së që ke mërhume, ka dujet, ka vdek, edhe ti ke me qenë njësë për i vdeku. Edhe ti njësë ke me dojnë për Allah, në se më qenë. Nësë u bashkëmë e këtë dunjo, që kjo që ka ndohë sot për këtë mërhume, ka me ndohë njësë të mërhume me ty. A da i këtë përgjirë një shkurt i mishë, pëse duhet me folë për namaz shumë? Pëse duhet me i falë për zvakte? Se që është janë namazët duhet me u diskutu fashtimisht, po paskoj me apon dhije, me dhije njëzve që namazët ka vlerë dhe përshmonë në islam. Arsyja parë është të dërbua gjëmonë. Të gjithë në dini që kemi me dojnë një ditë Ramadrisë të Zotit. Gjëja parë nga adhurime që kemë e të një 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 Allah është namazë. Ka thonë për nga mirë alisa të sënë në hadithin e vetë, të vërtetë, gjëja parë për të cilën e robin të pytu për Allah të asërëgjen, është namazi, nëse i ka punë mirë me namaz, tjere të lajnë në nërë. Nëse i ka punë kesh me namaz, tjere të halon, ma kesh në mikon, së dojë dojë dojë. E parë në poshë gjërimi, e parë në poshë zekati, e parë në poshë haqi, se në haqë për në mësime shkua të që paralisi, po së punë, së të që punë, po haqi, helë në shtrejë. Ata që kanë pare, ja për zekat, a i që nuk është shkut dinonë,
smutin, pasaniki, fukaroja, ai që s'ma mos i më folë kumë, krejt e karotin e namazën, dhe e sa të gjopet të jo. Edhaj si është një pale përshë për vetë, edhaj e ka fazën namazën. Andaj, kujdese, nëse me namazën një kur mirë, me tjerë që një posë kalon në keshë të bajnë. Me folë namazën, nga se namazën është shkakt, kërësor, me shpëtu ti, ndu një atë në hiratë. قال الله لنا سورة المؤمنون قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون من فتن كان شبطور بسيطار كوشنا دا بسيطار أعطى تسيلة أفعال النماز بالرب الله بالرسبك من دشوري أما نشتين بي الله سبحانه وتعالى ما أفعال النماز نقاس تجيز كمي جنوع تجيز كمي تميتا تكوش ما باكي تكوش ما شون dhe ky namaz është detergjent i besimtarit, e pastron njeriu nga gjunat, qysh i pastron njeriu duart e tij, grupin e tij, rrobat e tij me detergjent të ndryshëm. A ka mirë dikush me njerë pa ushqim të gjunat, me fjalë, me shikim, me dëgjim, me mendim, me veprim të kush? Krejt kemi gjunat, ti hoqë deri në xhamis. Po ata që janë në xhamis, krejt kemi gjunat. Kush na pastron këto gjunat? Na pastron namazet e dorëzave. قال الله عز وجل إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون ما درتيت يعني وقال الله عز وجل اليوم يباشا نرشم يوصى بين كل قدرت نية كيشة أي بيبر دور كي نكشتو هشوم كل قدرت نية مير الله عز وجل مسؤولي أي بوا شوم كبرات بفريا جدين بوين أغاشي فعلا هذا هون أدون يوم نماز Qka i bjene hone donë, si të këhim bëllyrë, dhe njësa darë që përisi në të njohja me të pa njerëzit, me të dëshmu njerëzit, me të dëshmu me lashtë e Zotit, me të dëshmu kjo to që i kipo si është e Zotit, me thonë ata, na dëshmojmë që këhim hone donë ka falë amasë. Edhe one si këhim bëllyrë kumaj me të haqim, të zërë të këpo me pak përshbarë, kisa janë gjatë, e kisa kanë dhe këllojnë qëllorë, hone Lumë të ata për vetit, lumë ata për vetit që Allah për të ka thënë ulejt e një gjennetin më kërëmjumën. Këta kom inderu me ndërim edhe respekt veçan njësën të gjykimin gjennetin dhe pëse për shkak se hone donë kanë qëtë namaz, hone donë e kanë falë namazin qëmë gjami, qëmë shtëpi, qëmë spital apo edhe në për të mëshat edhe arë. Gjithashtu me falë namazin nga se namazin dhe duha gjemot në dërgën nga për të qirë. Se cili prej njeve merë medikamente për të mjeku. Merë medikamente për të mërë. A kemi po njerë të duke Covidit, ju në rejë të pi magnezion, kalcium, multivitamin, vitamin C, ju në qëmë të pi njerë, të pi dhudës, mos për mjeku Covidit. Allah akëtë, misë mund. Ana, jemi në gjunohë, edhe po dojme për gjunohë, edhe së po dojme për asa preventive. Asë me në nërgu për gjunohë, po asë me në mërë për të mërë Kush është ai medikament? Medikament që në nërgu për gjinove, është namazin. Inna salate tenhe anil fahshari, wa il munke. Allah ka thonë namazit në rëndë nga punë në dyta, në pjesëta dhe të zeshta. Mos të që jëmë të bëjë gjinove, për bëjë alkohol, për asë për falë. Mos të që për bëjë presesion së për falë, për bëjë pastore së për falë, jo për e falu. Së për hëmë qira të boni, ama namazit ka me të rëndë nga punë të qia. Nëse namazit e rëndë, kur me rëndë të me rëndë në punë? Kur me ndonë të rëmi qësën, kur? Kush të ardonë namazin? Për të suje ka thonë Allah i Mësutit. Nëse namazin nuk të ardonë, apo se ardonë robin nga punë të qilja, tu të qaj namaz ka përkohën të një gjykimin një lesë e tjeshtë. Në cilë e lesë, Allah u jahur për tyro robin dhe të manahur. Që shkohë në transmitime? Një njëri është shkohë në gjërë për tjetë. 70 për në Korea, për shkak gjunove që si kalonë. Për shkak se ka plësu rukun, seshën, folë që në shkohë të ugut, Allah e thotë formë të që e kap një një lesmen e në një pano, ja herë të rëzitë që kërë namazin, s'ka hajë për një namazin që e këmarë, se se ki plesu seshën, se ki plesu rëmurë, edhe ki nuk i ke pasë me në namazin bajnë rëmurë. A da i fale namazin, me përkushtim, me përrujë, se ki namazin e mund prej në gjënavë. Gjithashtu, në dunja se cili prej njeve ka qenë me bëndi së të zinë, me pasë sukses të dime, me pasë sukses bardes, me pasë sukses punë, biznes, pas normale, dhe duhet me qene ti, i tjilë i tjilë. Ama ka dhe trekti të sigurt, që nuk ka për në protema e trektia është,
يذكر الله عز وجل. في ورد فيها كثيرة من أمراض. قال الله عز وجل: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. مثل ذلك على تزلة اليتلون القرآن على فعل النماز يوم الزكاة ناطن ديدن شيخ زي عبد زي ترش برسول تزود نية تكتية زي دوان تكتية سيكون لنبقى اشتري دربارين. Gjithashtu, me falë namazin, nga se namazin është dritë të diqykimit. Namazin është dritë në varë. Kjo më rrume sot, Allah i mëshirovë, ka me ju një varë në cilë është 2 metra. Pak ma i gorë, pak ma i gorë, farë si shka njerë. Edhe krejtë varë në të inderuar i qëmatë. Me dosën të rasat, kjithën kubik me vej, edhe të rrimarë. Kusht të ndryqon të i natë në varë? Kusht të ndryqon të net të erdat varë i trishtushme? Kushta ndryqon ditë të gjykimit kur në sirat që është përsirë? Namazin. Qëka për me janë zanë? Es salatu nurun. Namazin është dritë për besimtarit i cili e falë namazin. Dhe dhe moru, jo më të rëmëminime, më rëmëminet, jes arunu me i nëjdi u me i nëni, ku shraku për jo më të nëndu të gjinë të ahinë nërë u falë dhine fija dhe një në falë mozë adhim. A ditë të gjykimit të dyshohet muslimanet dhe muslimanet me ndrinit e tyre e cila u shpërqen e tyre dhe në të tja u duhet lajmi një për ju e sot hyni në kopët e gjenetit në kopët ku të të kjeve edhe një mej dhe kini me qëndru për gjithë mua në gjenet dhe kjo është fitoria për gjikate dhe më dhe që e kini si nuk ju ojë muslimane, ojë muslimane. A të shonë me qenë fitintar, a të shonë me parë tri i parë edhe të një gjykimin, a të shonë me qenë gjenet për gjithëpon duhet pa tjetër me falë në hazin. Namazi është shkak që me të kapluar mëshira e Zotit që dëvara. Dhe dhe Allahu pasë uqen, o në mëminune, o në mëminat, dhe në fundajetit, tha Zotit që dëvara, o në thimu në salat, o lejke, se dhe hamë në mëmallë. Besimtarët janë, mishë për një qëtër, edhe besimtarët. Ata e urdojnë një qëtër me bukën mira, e të lënë nga keqa. E urdojnë një qëtër me më zekat, edhe me falë namaz. Qëka me këta? U lejke, se dhe hamë në mëmallë. Kam i përshi, përshira Allah përsa të përshirë. E cilë e përshirë? Më rahmë të ti, më sjatë të përshirë. Mëshira të përshirë dhe ka përshirë të gjërë. Fese e këtu po e në ledhine e të punë. Po e utru me zekë, po e ledhine më jetë e në punë. Ku me po ke mëshirë special, për ata që i frikësu në Zotit. E ja me zekatit edhe i besunë e përmjene dhe Allah përsa përshirë. Edhe fundit, namazin për shkaku kërësur, me hini gjenetin Allah përsa përshirë. Allah u kura përmjene gjenetin, a është me ilohën gjenetin Firdaus, që Allah Zotin e mësën me po edhe me hynte, fa Zotin kushka me iklu, o lëdhin e hum ala salavati i muhafidhun, u lëdhin e hum ul barithun, e lëdhin e erithin e Firdausën të një khalidhin. Fa të ata të cilët, i lujnë namazën të tyre, i falin qdo her, jetoj me namaz, vdesin me namaz, i falin kumë në tyre, i krynë forës në namazin, i krynë obligime të namazin, sunetën e namazin, këta kanë me qenë pra shqiptarë e vërtit. Qëfar ta shqiptarë o sot? Ata të do të shqimojnë që në jetin Firdaus dhe do t'jenë të dërguar në të dërguar një asë para më dhejtë sallallahu më nësër qenë. E lu zotin e mafë që ne që e kemi kuptu që pa namaz ka që netë. Ne që e kemi kuptu që pa namaz më pa lukëturi. Reale, Allahu në mëzohë me jetësu këtë punë edhe me vdekë me namaz. Dhe za ata që t'jenë se kemë kuptu këtë qështje, e lu sallallahu që t'i vendisoj edhe që t'jenë nga sot me falë namazin. Apo pesë kohë dhe namazin, me jetu me namaz edhe me vdekë me namaz. Po e shofë që pa sot ma shumë gjemat, edhe zakon është e një mësu që njerëzit në bazë nga falin frasë që pa të kushmarësit, dhe një gjamiz, andaj mos me lorë dhe dhumën, me pak gjemat, e falin e amazë dhe gjemat, e falin i gjenazën, ta në kushka pa ka vazhëmë, në falin fare me neve, kushka pa bakë, vazhëmë për të veta. Se dhe thamë të dhe dhuar gjemat, nga se njerëzit me anë shkallojnë, ja falin gjenazën, qofë një mashkë, qofë një burë, qofë një femre. Ka thonë për nga mesra, 4 vetë që ja falin namazin një gjenazës, burë ose gru, ka me ndërmjesu për azotit që Allah me ja falin kusurën edhe të mshirën. Këtu ka shumë e kam pëllam, e di që e 4 vetë ka një falin, mirë po e falin fatin një gjenazë, edhe pasaj të thotë kush është, kush ka pun del, na vazhdojmë namazin dhe rëzmonë, pasaj të të shkën për prosmi për mëna. Barak Allah, u lëbële për fitur në mësune, u në fani u jekë, u fitur në mësune, أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه